është Nazmi Xhemajli, ka lindur në fshatin Kaqikoll, ndërsa tani e shumë vite, jeton në Prishtinë dhe loja e Shahut I bën shoqëri çdo ditë. Në vitin 1980 u takua me bashkëshorten e pa vet, por fillimisht u njoftuan familjet e tyre. Bën dasëm të vogël, kishin 50 të ftuar, por që morën shumë urime. Unë e quam Nazmi Xhemajli, banor I Prishtinës, vin nga fshati Kaqikoll I lindur. Për vitet 1960 jetoj në Prishtinë, I punësum në 1972 në kompaninë hotelere turistike Kosova në Prishtinë, nga cila kom dalë edhe në pension para 4 vjetë, 2007. Me bashkëshorten I mjaftuar në vitin 1980. E ke pa vet apo prej dikujt? E kom pa, me ka pa, në përme, edhe ka shku në përmes familjes. Do të që një vëtu nga mësitë? Po, po, me mësitë, po. Vesh, po? Me pamje, me pamje, po. Me pamje, me miratimin e saj dhe timen. A ke po para martesës apo vetëm ditën e dasës? Jo, edhe para martesës, kom po. A të ka përqy? Po, sigurisht. A keni bo dorësëm kur keni vendosë më martesë? Një dorësëm modeste. Modeste, jo e madhe, modeste, një dasëm. Prafërsisht 50 antarë. A është dasëm është të nëzëshëm, në shami dhe vesje, studi, mobilje? Ja, një mesatarë. Një mesatarë për shami, se as familje, sa e as familje ime nuk kanë dasëm me bo dasëm të madhe, përshka kësë argjimet në të kohë. Kryesore e kemë bo një dorësën modeste, I kemë thirë familjarët, edhe fëqinë. Po për I shoqënisë, që shje prisë, atë kanë uru? Për I shoqënisë shumë mirë, shumë mirë. Qëfar urime, qëfar fjallë që ke marë? Ku marë fjallë shumë urime, shumë më trashëgu, trashëgimtare. Dhe fat në jetë. Në jetë modeste, vetë shumë mirë. Shumë mirë. Aja punëm të robaqefëse, unë punëjsa në kompani, ja delë shumë disi. Jo me pas në kapital, me kriju në kapital, po, për nevojat tonat mjaftë. A të ka pëndu në shkanë që në atë ku ka pëndu gruja? Sëpse kanë qenë rast dhe trola, kur kanë pëndu gratë? Po, shumë ka, aje ka pëndu, ka pëndu, po mu nuk më ka pëndu, apëse në të këtë, për ndoshta edhe për shkak se ka pas punës me gratë. Sa ka po bëj. Nuk ishë më më pëngu asë njerë për shkak se dhe unë e këmë punua me vajza, me mëtra, me gratë, tjera. Së më kishë pëngu ajo asë pak. Po thash, a këni fëmi një pambesa? Kemi fëmi pritëm mesa. Që që kaloni ta shkohën bashkë? Ajo është endë të punu. Une në pension, po kryesisht mi. A zhjeni më të njëherë edhe tash që i ki fëmina a folj ma lërë shumë e gruna, po me fëmitë? Fëmitë kom jashtë, po edhe një vajzë që kom këtu, mirë. Si zakonisht, kur nuk këm pas në i mësë marveshjet madhe. A këtu mësë marveshjet vogla si për herë, po këtu kalojnë me kohë. Faktikisht jem të knashen me martesë dhe jem të ljumë të njetë. Po të jem pas martesës, a me ndonë që duhet me undon nga prind, apo me vazhdu jetën me ta? Jo, djemët duhet me ju ndimu prindëve të njetën, po
edhe print mos me qenë borë rënë e borë rënë e fëmive. Kur të martohen, ose mas mire me dalë në shpit vetë ose në banesë vetë, për shumë shkace. Ata dërë në rahati, si dhe mas plesë në rahati edhe në qëtësi shpirt në ore. Kurse këta të rritë, e kanë ma lirë, janë ma të lirë edhe nga prindë, edhe nga kanë jetën para vete, obligimi prindë vështë me ngritë edhe me shkollu, me eduku, me shkollu, me martu edhe vazhdoj jetën e vetë. A këta është dritë? A është ma mirë ndo shtë se po takuhën edhe po një oftuhën nga të? A shumë ma mirë. Shumë ma mirë. Pse për para jenë martu, nuk e kanë njoft njëni tjetërën, nuk jenë konë të sigurët, kur shkua s'ka ditë kopi merë, vetëm qatë notë kur e ka marë qatë të në të kanë njoft, është një ngarkes për femnën, po edhe për moshkële. Tash me marveshje, gjdo sen regulohet me marveshje, me është ma mirë, gjdo marveshje, gjdo sen që të dishë për para është shumë ma mirë. Edhe uroj që të kështë të vazhdojët edhe ma tutje. Porosia jem është që të shëquhen, që të kryojnë familje, të nderojnë dhe të respektojnë familjen. Po për mosha ideale, kur mendon që duhet në martes? Mosha ideale për martes, 25 vjeqarë dhe në 30 vjeqarë. O, shumë, shumë i falenderoj, shumë i falenderoj edhe jo më njës të një jetën. Jo veç bashkëshurëtës, po edhe fëmive, edhe miqve, se edhe ajo ka pasë nënë e babe, ka pasë, edhe ajo, edhe ata që më kanë përkra mua. Jo më njës për gjithë mund, dashuria gjithë mund ka qenë. Në tri është dashurje me e fërët, në blesh një është dashurje me e zbetë. Sa? Po shko që të mundësive fizika, aje plakët së mundët për shërbyje burën që shërduft, asë burën së mundët për shërbyje që shërduft. A kur e në konë tri, i kanë shërbyje një unë tjetërt. Po diferencë mosh me bashkë? Diferencë mësh, unë e kom pak te për 10 vjetë vite i kom që është te për, po preferoj 1.5 vjetë mësë me qenë. A me ndonë që është problem ndërsa kjo diferencë? Është problem, po preferoj dhejnë 5 vjetë, ma shumë një. E kur u pyet se nëse do të jeton të jashtë vendit, a du të martohëj me një vajzë duhuaj, a i thot vetëm nëse do të ishte e Kosovës. Por prap, të tjerët nëse kanë zgjedhur këtë rrugë, vendosin vetë. Por në qëfës është me përardhje kosovare, me përardhje shqiptare, me jeta ka shumë sfida. Mundet me qenë edhe e mundet mund pej interesit ndryshë, mundet pej dashnis, mundet. Nuk kanë kunder kur gjithë kush në të zgjithë hatin e vetë.
tani është pensionuar, kohën e kalon me shoqëri dhe me shahun që është pjesë e jetës së tij çdo ditë. Gruaja e tij punon, por prap e gjen kohën që të dalin dhe të shëtisin bashkë. Unë e kalej kohën të luqë sa e të taku me shoqëni këtë kohën e më fundët. Në stacionin e fundit atë po na kanë mbyllë tash. Por ndryshe shoqja ka familje, ka shoqë, hala ende punon. Ende kontribon, unë përveç me që pension s'kontriboj kurse tjetër. Megjithat jam mirë njës. Nuk i kam keq punë. Nuk falë Zotit. Me shëndet që ndry mirë, i shala në vetëm shëndeti, tjera dhe të vinë me kohë. Faleminderit shumë për kohën edhe që pranove me folë për mirë. I uroj gjithë të mirët, edhe uroj që të keni kohë, e të keni intervista, e të keni një orar të plotë, kur të dilni, që mos të refuzoj njerëzit se, nuk është mirë më refuzu për shkak se edhe ju jetoni për kësajna.